Përshëndetje. Përshëndetje. Sa kohë keni qëndruar në Ekuador dhe në cilat zona keni qenë i vendosur? Rreth 3 vjet kam qëndruar në Guayaquil, kryeqendrën e Ekuadorit, dhe në Quito pak kohë, 2 muaj. Pse vendosët të iknit në Ekuador? Çfarë i ofron ky vend shqiptarëve? Ekuadorit jep mundësinë më të thjeshtë për të ngrirë ekonomikisht. Që do të thot, sa para mund të bësh në një kohë të shkurtër në Ekuador? Një kohë të shkurtër në Ekuador mund të bësh 1 milion, 2 milion. Euro. Nëse ke fatin me vete. Gjithmonë nëse ke fatin me vete. 1 milion, 2 milion euro për një vit, për 6 muaj? 6 muaj. Për 6 muaj. Shifrat konsiderueshme. Sa shqiptar njihni të cilët jetojnë në Ekuador dhe si janë të organizuar ata pak a shumë? Mbi 50 shqiptar që janë në zonat Durrës, Tiranë dhe Rrethina. Janë organizuar punën me grupet e veta dhe me vendali, gjithmonë varur nga vendali nga ekuadorianët ose kolombianët. Kur thua me grupet e veta, ata janë krerët e këtyre grupeve apo punojnë për llogaritë të grupeve të tjera vendase? Jo, ata janë bashkëdrejtues. Janë drejtues. Po, drejtues pasi është mënyra financiare, varet nga personat që shkojnë në Ekuador që kanë burimin financiar, që investojnë lekë në tjerë. Si shkojnë këta shqiptar në Ekuador? Dhe pak a shumë si keni shkuar ju? A është e thjesht të shkosh atje dhe a është e thjesht të gjithë lidhjet edhe rjetet apo me rekomandime? Dhe në 2017, dhe në 2020 në shtetor ka qenë në shkoje direkt. Tani kërkon një aplikim online, vize. Është bërë pak me vështirë, po mundësit për shkuar janë shumë thjesht. Me një përëndim atili ose një njëftes, aplikim shkon direkt dhe nuk të një gjë. Grupet gjehen me sugjurime, ose dhe nga njohjet, pasi ditë që personat europianë shkojnë për njëjtë synime atje, dhe personat afrojnë vetë. Vendalit afrojnë vetë në pakin që tje i barë dhe Europian, të rëgon që 90% e personave që shkojnë nga Europa, ose nga vëndet përsisht balkanike, shkojnë për shkojnë biznesin. E kuptoj. Dhe njerëzit që vinë nga Europa, përfshi edhe shqiptarët që shkojnë në Ekuador, çfarë roli luajnë në të gjithë qarkullimin e mallit, siç i thoni ju, apo të drogës. Marrin drogën vendase për ta sjellë në Europë apo mund të ndodhi edhe që çojnë drogë në Ekuador? Jo, Ekuadori nuk prodhon, është vend importues, nuk importon. Është vend i kryesor që importon. Merret nga Kolumbia, Bolivia, Peruja, dhe importohet për portet e Europës ose Ballkanit. Vendasit atje janë dilerat e parë të importit të drogës dhe më pas u akalojnë në dorë europianëve, apo si ndodh? Normalisht, personat që investojnë lekë, do të thonë këtë rast, europianët, hyn në ortakëri me vendalit, edhe janë 50% me 50%. 50% me 50%. Po, do të thonë dy drejtues, një është vendali, një është europian. Cili është roli i grupeve shqiptare në trafikun e kokainës nga Ekuadori drejt Europës? Çfarë bëjnë shqiptarët në këtë rrugë? Grupi shqiptar, përveç anës financiare, kanë dhe dalje që janë në Europë ose në portet ballkanike. Si do të thotë që investojnë tre pjesë. Pjestarët nxjerrin mallin, investojnë lekë. Pjestarët që fusin vendalit investojnë dhe personi që është ndërmjetës investojnë pjesën e vetë. Kjo i ka fuqizuar ekonomikisht duke krijuar lidhje shumë të forta. Nga një anë, ke shqiptarë që janë shumë më të fortë se vendalit ose europianë. Roli i shqiptarëve në rrugën që bën droga nga Ekuadori në Europë. Shqiptarët e fusin në portin e Ekuadorian dhe kanë kontakt me daljes në portet europiane ose në portet balkanike, botërore. Zakonisht preferojnë portet europiane. Do me thënë, shqiptarët në Ekuador nuk janë fundi i zinxhirit, po janë, si të them, bos të mdhenjtë të trafikut. Si person që jeton në Ekuador,
bërë nuk është punë zinxhirit. Është fillimi, pata nuk bëhet asgjë. Pata nuk bëhet asnjë gjë. Si e sjellin drogën në portet europiane dhe cilat janë portet europiane më të shpeshta ku droga vjen nga Ekuadori? Italia, Londra, Gjermani. Italia dhe Gjermania? Itali, Holland, Belgjik, Gjermani. Itali, Holland, Belgjik, Gjermani. A janë grupet shqiptare aktive në Ekuador në raport me grupet e tjera? Dhe a ka rivalitet mes grupeve vendase dhe shqiptarve? Gjelizia ekziston, rivalitet nuk mund të ketë që të punë vendara. Problemet e shqiptarve janë me njëri tjetëri, nuk të që janë me grupet e tjera, ose me vendalit. Ne i mos shtyre pagestësh, që ka që të mësore që qenë rivalitet. E kuptoj. Ka pasur disa ngjarje ditët e fundit që tregojnë se shqiptarët po vriten në Ekuador. Si mendon, duke qenë se e njeh nga afër realitetin atje, pse po i vrasin shqiptarët në Ekuador? Shqyre pagesës dhe intrigat me shqiptarët. Baje pak mirë se nuk dëgjohet mirë zëri. Do me të në mos lëviz. Mos kryerje pagesash dhe intrigat me shqiptarëve, thua. Dhe se zhenë pisa kërësore e përleshjeve kupëve ekuadorianë dhe shqiptarën. E kuptoj. Do me thënë, mendon që vrasjet e fundit mund kënë pasur autor shqiptar apo ekuadorian të huaj? Ekuadorian dhe lufta për vazhdon, një bërë 4 dhe 5 vetë më kemë sigur të në basë vrasjet shqiptarit dhe ndali. Në gjithë dhe të torë. Sa nga këta njerës që janë vrarë i ke njohur dhe ke punuar me ta? Përpunuar jo, kurse njohur e po. Njohje po. Kanë qenë persona të rëndësishëm atje në trafikun e drogës? Do me thënë njërez me pesh në trafik? Shqiptarët atje gjithë pëthoj që ta me pesh, por nuk e dinë saksisht, sepse asë një nuk e përgëm pjesë të vetë. Por fakti që kanë qenë kanë jetuar atje, ka pasë në lidhjet forta, për të që kanë qenë dikush. Do me thënë, suaj kanë lidhjet e forta edhe me shtetin ekuadorian? Por shumica shqiptarëve me shtetu, ose me amt vendalive, ekuadorianë punojnë me shtetin, që vendaliti kanë lidhje. Vendaliti kanë lidhje dhe punojnë me shtetin duke pasur shtetin mbështetës, po thua. Normalisht. Keni probleme me policinë atje, me policinë vendase? Nuk të kam bezdisur dhe tani. Shpesh që gjithë ndodhi. E kuptoj. Po në fakt... Nëse nuk i bje një rënë qashë, i kam punën tonë, nuk nga trorësh. Me marje hua, besoj se nuk do të gjësi nuk kanë të dojë gjitha një. Marje hua, qëfar ke parasysh me marje hua? Të marrë është malë pa lek. A, të marrë është malë pa e paguar? Pa. Kur ti merë malë pa e paguar, qëfar reziku ke marrë për sipër? Ke marrë reziku që duha me jetë, sepse atyre nuk ndërstan që ndodhë, më vendi që malë i dekë për jashtë da duha një lekët, tena fa 2-3 ditorës dhe japë, dhe nuk që në lekët duha me jetë. Ata fillojnë pastaj me eliminimet? Normalisht, një brasit kushin shumë pak në vodorë, që një rrë shumë pak. Kur thua shumë pak, e ke fjallën për sa para? Për sa para vritet një njëri? 90.000 dhe në 30.000 maksimumi. 30.000 maksimumi. Dhe kryesisht njerëzit që i bëjnë këto ekzekutime janë vendas? Vendalive, gjithë minoren. Dhe të gjithë minoren? Si është realiteti ekonomik në Ekuador? Si është gjendja ekonomike njerëzve në përgjithësi? Dështre është shumë kontroverse me njërë tjetërë. Një pjesë e parë të përgjithësi shumë nivel të lartë të pjesëta, shumë. Mund të nga më të lartë të në botë. Edhe një tjetër shumë e varfër, që mund të alinë mund me 200 dolarë. Dhe një pjesë i nuk dalin 200 dolarë në muaj për shpenzime majore. E kuptoj. Këta që janë shtresa e pasur, me qëfar meren zakonisht, dhe me thënë qëfar profesione shkanë? Jetajnë me biznes, avokat, prokuror, me fabrika, me import bananesh, import frutash, tesh, me firma ndërtim. E kuptoj. A ka siguri në Ekuador, a ka shpesh në gjarje si ajo që pam pak ditë për para që u vra një shqiptar në mes të një restoranti, dhe me thënë, a është e sigur të jeta aty, apo
Trafiku i drogës dhe prezenca e shumë njerëzve që merren me këtë trafik e bën jetën të pasigurt për shkak të këtyre konflikteve dhe këtyre eliminimeve që mund të ndodhin në mes të ditës. Ekuadori nuk ka siguri, kudo që jetosh. Mazi vend që jetosh, edhe në zonën e sigurt nuk ka siguri, sepse ka ndërkohë faktet të kundërt. Porosisht se pjesët e personave të tuaj që jetojnë në Ekuador mundohen të jetojnë në zonat e sigurta, atje nuk ka si gjë sigurt. Këtu ku jetojmë ne është një zonë shumë e keqe, domethënë nuk blen njëri fare. E kuptoj. Jam kurioze, sa kushton 1 kg kokainë dhe sa janë sasit të cilat mund të sigurohen në një rrugë të vetme? $2000. Me $2000 e blen aty dhe pastaj e shet, domethënë për kilogram, po. Keni që ndonjë, dhe me thënë, jeni në djeni të ndonjë ngarkese që kanë mbritur në portet shqiptare kote e fundit, ne kemi parë nga ngjarjet këtu që disa ngarkesa janë blokuar në portin e Durrësit. Ke që ndonjë në djeni të këtyre ngarkesave? Nuk mund të të bërë, janë gjërat të diqme. A keni ju të lashe kur droga blokohet në përporte, si që kemi parë që është blokuar disa e në portin e Durrësit me kamionet e bananeve? Nëse del në televizor me letra, nuk ka si lojë problem. Nuk e kuptoj, nëse del në televizor me... Nëse faktohet që sasia... është kapu, nga policia... Ja, nuk ka problem. Nuk ka problem mes jush? Ja, me dalive dhe importuzve. E kuptoj. Si zvëndsohet kjo sasi droge, apo ajo thjesht quhet e humbur? Quhet e humbur, investohen lek tjera, nga dy palet, ose nga të tre. Dhe rifutet edhe njerë situata në loj. Zakonisht, me qëfar transportohet, ne kemi parë gjithmonë në kamionët e bananeve. A është kjo mënyra më e sigurt se si mbrin droga në përportet e Europiane? Nuk është të thonë, nuk është të thonë që të bëhet vetëm banane, e bëhet vetëm me peshk, me fruta, me këta, janë fjallet që një më shpeshta janë banane. Më të shpeshtat me banane. Në Shqipëri vjen gjithmonë me banane, apo vetëm me banane ka kapur policia? Nuk kam informacion sakt, por besoj se ka lëndë njërësh. A njeh njerëz që nuk janë shkëputur dot nga ky rrjet? Nuk kam njohur njerëz, por nuk kanë shkëputur se ke vetë në dorë. Problemi i tij është për çfarë ti dësh. Të pëlqen të jetosh dhe të fitosh para. Nuk do të duron një vitë. E kuptoj. Cili, dhe me thënë, sa vite ka më jetë gjati shqiptarve në tregun ekuadorian? Besoj. 15. 15 vjetë. Pjesa tjetër? Shkojnë nga 6 muaj nga një vit dhe kthehen dhe ndërpresin, apo ndodhë që rikthehen prapë? Si të ka rezultuar nga njohjet e tua? Rikthehen, shumica rikthehen. Shumica rikthehen. E shek këtë si një mënyrë për të jetuar për një kohë të gjatë, apo thjesht një mënyrë për të bërë disa para me të cilat më pas mund të ndërtosh jetën? Atje thjesht është mënyrë që mund të bësh para, por si që mërë ato para ashtu të shpenzohen, besoj se mund të kryosh diçka me to. Fitimi letë, shpenzimet letë. Ke frikë për jetën, kur shek që njerës që i njeh sot nuk jetojnë më? Për një gabim të vogël që mund të kenë bërë, apo për rrethana caktuara? Nuk kam pasur frikë sepse nuk kam bërë si gabim. Edhe nuk kam në bërë ty në të detajet gabime. Sa njerëz ke takuar nga emrat e rëndësishëm të trafikut të drogës për gjatë punës tënde në Ekuador? Ke takuar në një njeri të rëndësishëm që merret me trafikun e drogës? Të gjithë rëndësishëm e alla. Të gjithë rëndësishëm? Një person që të merë punë përsi për dhjetë që shumë rëndësishme. Kush është emri më i rëndësishëm i trafikut drogës në Ekuador? Si e ka emri? Nuk më përmën e ma. Pseudonimin? Ja, mësë në kërkotët. E kuptoj. Faleminderit. Faleminderit për këtë bisedë.